Votojmë tekstin e projektisit në tërsime amendamentet e miratuara, votojmë tash. 71 deputet kanë votuar, 71 për. Komendi e miratoj ligjin numër 06-085 për mbrojtjen e sinjalizuesve. Kosovo should be proud of the law that it enacted. It meets global best practices for whistleblower rights, and it satisfies all the standards for the European Union whistleblower directive. In fact, I think it's quite a bit stronger than the U.S. whistleblower law. And finally, it has discipline for those who bully and retaliate against whistleblowers. This law is sparkling on paper. Now comes the real test. Ligji për sinjalizuesit në Kosovë është miratuar në dhjetor 2018 nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, i cili ka për qëllim që të mundësoj sinjalizimin në sektorin publik dhe në sektorin privat dhe po ashtu që të mbroj sinjalizuesit. Ky ligj nga ekspert vendor dhe të huaj është vlerësuar të jetë i avancuar për mbrojtjen e sinjalizuesve, të cilët janë shumë të rëndësishëm në luftimin e veprimtarive të kundërligjshme dhe veprimtarive korruptive. Sidoqoftë, ky ligj, sikurse edhe ligjet e tjera, nuk do të arrijë qëllimin e tij nëse nuk zbatohet në praktik. Fenomen ky me të cilin përballet Kosova. Jemi në Washington, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të parë nga afër praktikat e mira të sinjalizimit të rasteve të shkeljes së ligjit dhe po ashtu të mbrojtjes së sinjalizuesve. Do të dokumentojmë praktikat e mira të sinjalizimit të rasteve nga vetë sinjalizuesit dhe të gjithë aktorët e tjerë të rëndësishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.